Që nga 15 gushti në Kosovë do të ketë reduktimet e energjisë elektrike. Me këtë lajm jetuan kosovarët rreth 24 orë në një ditë të nxehtë gushti. 6 orë me rrymë e 2 orë pa të njofton të ketë të dielën përmes një komunikate për media. Qytetarët që kanë nevojë të përmes një komunikate për media, qytetarët që kanë përvojë të keqe në dekadat e fundit me furnizimin me rrymë. Në atë komunikat, keci tregonte se pse do të ketë mungesë të rrymës. Përmendet çrregullimi i çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Deri te kjo situatë ka ardhur për shkak të çmimeve enorme që ekzistojnë në tregjet ndërkombëtare dhe mosbulimit të kostos së sistemit. Kjo ka sjell situatë rëndë financiare dhe për kost. Kjo ka sjell situatë rëndë financiare dhe për kostin, të cilën ENCO nuk e lejon më të bëjë devijime. Kjo bën që secila kërkesë mbi prodhimin vendor të kufizohet në pamundësi të mbulimit nga importi, thuhet në njoftim. Si keci mendonte edhe Ministria e Ekonomisë për sa i përket faktorit të jashtëm, çrregullimit të çmimeve. Por Ministria e Ekonomisë kishte një kritik për kecin. Po vidhet rryma e kjo po ndikon më pas. Ishte akuza e ministrisë që drejtohet nga Artan Rizvanolli. Humbjet komerciale të shkaktuara nga vjedhjet dhe teknike të kompanisë Kec janë 19%. Këto humbje ende mbulohen nga të gjithë, pra prodhimi ose importi, jo nga vetë Keci, thuaj në njoftimin e Ministrisë e Ekonomisë sipas pamfletit. Por ndryshe nga Ministria e Ekonomisë dhe Kec, që krizën e shohin për të mundësive lokale, opozita mendonte ndryshe. Kishtën e vendosin menjëherë nga qeveria. Partia Demokratike e Kosovës, PDK, madje të hënë në thirrje konferencë të jashtëzakonshme, pikërisht për çështjen e rrymës. Aty u akuzuaj qeveria Albin Kurtit për keq menaxhim të energjisë elektrike. Fatkeqësisht në një vend me qeverisje të paaftë, depresive, të papërgjegjshme siç është qeveria Albin Kurtit, kjo është asgjë më pak se sa manifestimi keq menaxhimit i cili, për faktin që po ndodh tash kur nuk është dashur as të paramendoj, rrezikon të bëhet norm atëherë kur edhe mund të presim përkeqësim të situatës me furnizim të energjisë elektrike gjatë dimrit, tha Bernard Nikaj, antari kryesi së Partisë Demokratike të Kosovës. E kritik ka pasur edhe nënkryetarja e PDK-s Lora Çitaku, ajo është marrë direkt me Albin Kurtin. Sipas saj, energjia është betejë e vërtetë, jo luftrat në mendjen e kryeministrit. 6 deri në 2 orari reduktimeve në mes të gushtit kur niveli i konsumit është i ulët. Mund ta marrim me mend se si do të jetë dimri në Kosovë këtë vit. Dikush duhet me dhanë përgjegjësi për sabotimet e një pasnjëshme të secilit projekti i cili do të rriste pavarësinë energjike të Kosovës, ka shkruar Çitaku në Facebook të hënën. E një ditë më parë, Lumir Abdixhiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, e ka cilësuar ekzekutivin e Kurtit si pa plan e pa ide. E këtë situatë si shqetësuese e pa edhe Besnik Tahiri, shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ai poi se Kurti është duke përdorur metoda psikologjike për t'i mësuar qytetarët të jetojnë edhe pa rrymë gjatë dimrit. Kriza energjetike. Kosova gjatë dimrit të kaluar është përballur me reduktime të ashpra të energjisë elektrike. Shtrëngim të rrymës ose reduktime, thoshte Kurti në kuvendin e Kosovës, duke mos dhënë ndonjë opsion tjetër. Më pas qeveria e Kosovës nda rreth 100 milionë euro për energjinë, por tash ka raportime që ato para do të janë premtuar, pra janë ekzekutuar. Kryeministri i Kosovës ende nuk është deklaruar. Ka preferuar të flasë për një luftë potenciale me Serbinë. Ne jemi të shqetësuar por jo të friksuar, ka thënë Kurti gjatë një interviste për Financial Times, teksa ka kërkuar mbështetjen e perëndimit në raport me Serbinë. E në Serbi, presidenti serb Aleksandar Vučić është pyetur nëse retorika e Kurtit ndaj Beogradit është për ta mbuluar krizën energjetike. Nuk dua ta komentoj këtë, ishte përgjigje e shkurtër e Vučić. Mungesa e energjisë ka pasoja. Sa herë ka pasur mungesë të rrymës, ka reaguar komuniteti i biznesit. Mungesa e rrymës e dëmton sektorin e prodhimit si dhe ato të shërbimit. Prej mungesës energjisë varion një mori segmentesh që determinojnë direkt performancën ekonomike të një vendi, e jo vetëm në Kosovë, por edhe në Evropë. Ka nisur diskutimet se çfarë pasojash do të ketë një krizë e tillë energjetike. Lajmi mirë nga Shqipëria evitoi reduktimet. Por pa u bërë 24 orë, kur kosovarët nisën të adaptohen me lajmin se do të kenë ndërprerje të rrymës, një lajm i mirë erdhi nga ministria. Ata njoftuan se KEK do të bashkëpunojë me Korporatën Elektroenergjetike të Shqipërisë për të siguruar rrymën që nevojitet. Nuk dihet se çfarë aranxhmenti është bërë, por bashkëpunimet të tilla janë bërë edhe në të kaluarën. Madje për vitin e ri që shkoi Shqipëria i kishte dhënë rrymë Kosovës pa pagesë. Kjo sasi do i kthehet pas Shqipërisë nga Kosova në sezonin e verës gjatë periudhës nga qershori në shtator, kur vendi ndodhet në thatësi dhe ka mungesë të rezervave hidrike, thoshte ministria shqiptare. Por Kosovës, duket se nuk i shkuan punët si duhet dhe në mes të gushtit, mbeti pa energji. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.